Nxiri parat që ke futur në dhe dhe blije. 250.000 euro! 150 metër katror, e gjithë kjo shpia është në shitje. Ndodhemi në Vlorë te KSHA-ja. Verandë pa fund. Rrotullohu 360 gradë. 150 metër katror sipërfaqe. Shikoje ambient i bollshëm. Tualet personal. Ja, edhe dritarja. Pjesë e korridorit, tualeti kryesor. Ja sa bukur që është. Dhoma e gjumit të fëmijëve. Ambient pa fund, shikoje kuzhinën këtu. Siç e thashë, 150 metër katror sipërfaqe dhe 450 truall. Shkojmë lart në tarracë. Sipër mund të bëni dhe katin e dytë. Nxito ta marrësh për 250.000 euro.